Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Vajza 2 vjeçare humb jetën pasi doktori dha diagnoz të gabuar. Një vajzë vogël 2 vjeçe ka humbur jetën pasi ishte me pushime me familjen e saj në Turqi, kur papritur u sëmur. E vogla Isla ishte në hotel kur mjeku I hotelit e vizitoi dhe tha që nuk ka gjë, pasi ka vetëm bajame dhe mund të jetë ftohur. Por pas disa ditësh gjendja e 2 vjeçares u përkisua dhe ishte shumë e rëndë. Nëna saj I tha mjekut se fëmia kishte dhimbje në bark dhe jo bajame. Transmeton Shikopik News. Fatkesish doktori kishte gabuar diagnozën, pasi fëmia 2 vjeç kishte dhimbje apandesiti. Edhe pse ajo u dërgua me urgjencë në spital, nuk arriti të jetojë, pasi apandesiti kishte plastur dhe kjo I solli humbjen e jetës. Gabimi I mjekut bëri që të humbi jetën fëmia 2 vjeç. Familja ka hapur një akaunt në GoFundMe për t'i ndihmuar ata në këto ditë të vështira. Transmeton Shikopik News. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.